paktit pas emërimit, kryeministri Rama ka mbledhur në seli gjithë sekretarët e Partisë Socialiste. Në këtë mbledhje është diskutuar lidhur me objektivat e reja të Partisë Socialiste, si dhe janë deleguar kompetencat e reja për të gjithë sekretarët. Damian Gjiknuri, tashmë në postin e numrit 2 të socialistëve, paralajmëroi ristrukturimin e partisë si dhe ndryshime të statutit të saj. Natyrshëm që fillimi i vitit do të gjejmë, besoj, Partinë Socialiste edhe me një statut të ri, edhe me një riorganizim të ri, patjetër për të përgjigjur siç thash sfidave që kërkon mandati i tretë. Gjiknuri mohoi zërat për pakënaqësi brenda strukturave, ndërsa pranon se ka kolegë që nuk i kanë realizuar pritshmëritë. Nuk e di pakënaqësinë. Do mund t'jen konstatime të natyrës anekdotave, sepse unë nuk kam dëgjuar në një pakënaqësi të strukturuar, natyrshëm që brenda një organizate aq më tepër vullnetare dhe organe kolektive, ka dhe pritshmëri të ndryshme, mund ketë në një mos realizim të një pritshmërie, por janë gjëra një proces i cili do të vazhdoj dhe do të fashitet rrugës. Në takimin e Ramës me sekretariatin mungoi Taulan Balla, nga i cili Gjiknuri merr postin e sekretarit të përgjithshëm. Që nuk shoh problem. Mungesa e zotit Balla në mbledhjen e sekretariatit. Në çu kuptim, nuk e di, të duhet pyesni zotin Balla, por zoti Balla ka një detyrë shumë të rëndësishme që është drejtimi i grupit të parlamentar socialist, kështu që mendoj ndarja e dy funksioneve gjithmonë është bërë në funksion të riorganizimit më të mirë të partisë dhe nuk ka pasur qëllim të zvogloj dikë apo të rrisë dikë tjetër. Sekretari i ri i përgjithshëm u shpreh se socialistët po punojnë për të dalë një platformë e cila do të konkretizojë vizionin e ri të partisë për Shqipërinë.